Kandonu ne voli, o kandonu ne voli. Steke, toske. Luj moj motra ti, o mi posë dy djeme, o bomba më visare, o bomba më visare. Nuk mi posë tri qika, që suk në ju javashe, që suk në ju javashe. Janë kënoshi më të shpia, o princat e bobes, o princat e nonës. Pas. Ajde ljumu sa vilibi, po jak në drici ka na ina. Jashtu. Ai seri Miza. Speca për Elvisin, ja po bëj martesën. Jashtu speca për Cenovis, edhe për familjen e vetë që punu në valle. Edhe mos i më rosoti për cep. Ai se se ti jeme, si su kojle kojle. Aj se ni ne vogel, vaca mija jahnore. Luj moj motra tine, o për bukurije. Pe emnin e babes, nja paska Petrije. Luna mi pas jemte, Luna mi pasika. Aja në zoti, A Berenia. Jashtu. Rakibala. Ja bë më herë Elvisin martesën, çiftëriu trashëgoftë inshallah. Edhe për si krejt musafirët, Shefsetin Fabiani më i rosoti për cep. Aj do që ti jeme, nonën e tine, a bashko me knjuve. Një dricika, Zotia ka nëzue, Zotia ka zue. E dikush s'po kanë qik, dikush s'po kanë djale, dikush s'po kanë djale. Hajde seli. O pak për linder, cikën e bobes, e bobes visaje, e bobes visaje. Edhe mi pas babaje, babaj vetë mojnun, e baba vetë mojnun. Jashtu, Visari, e ekstra për princeshën e vetë për linden, për vajzën e vetë, inshallah ko me një qatë, e edhe për bashortën e vetë Tinën në valle, sepse të Fabianin me shumë e jo. Muri gonqja, e sa pojit. Hajde lidhë. A moj gonqja, e sa pojit. Me ti, a do t'i shka ma zonë? Ritëm, ma të shpejt. Bravo. A moje vlasnije se Berlinden, pagun baba saj, pagun baba misaj, po jak man se siti, aj, sot Fabiani, edhe hajt më i linde, po të rritë ceremonije, hajde baba misaj, nona Florentine. Bravo, bravo. S'ka me bo visaje, a po t'la gurbeti, si s'ma more gjen, ma more gatë vetit, ka kove visajo, a me kajde drona, edhe sot e sonde, mira po t'ju shoqja, qa shtu me ti? Ajde po t'ju shoqja, sot për bukurije. Evi me jak në gjiniten, o si gënetije, a si gënetije, edhe moj gjenite, e princesa visojt, e princesa visojt, e po t'ak më shefsheti, sot o Fabiani, Sot do fabioni A dhe bilbil? Sıda sıda. Jesine laje, ja kem knua ti qike, ja kem knua ti ale, edhe mi pas njona, o zotia lase, leja pernije, rujaj momisene, rujaj momalije, edhe leja nones, o nones në spije, dikush po ka njani moten, dikush po ka qike, e kurse ka mëj moten, o janë qotë e madhe, më dhej pernije, zoto këzomi nonat, o nonat o në shpije, basho me shërqitin, o me pocin teme, o e knoshat e shpija, o të vëllë visaj, Tybe haj me det, qishu po i knën pocat, bash me qeti teme, shpeto po shkon java. Ajde nuj moj mu jote, o për bukuri ije. Ajde bash qeti. E po jakllën se qeti Gjeneten në shmije, O nona ma po jase, o qike neve jete, Një garrit vizoj, o si për hasre jete, edhe rritja zoto. Hajde bo me svetet, e rritja zot, Haj. Nën përnije. Hajde si do? Nën mëj nën aman, nën mu ka dhe mushnije, o te familja cinej, ja kem si familjano. Sot do jem atë i kënue, jem të i kënu min min, dhe halet e mija, edhe këshini sajo, o pas një mlujën tine. Që pra, e isha special. Bravo, bravo. Mos harrojmë, Eksa Visarit, ja bën dy për herë, dy par shpia të reja, një par Malzi, një par Gjermani, mashallah. Mo jemi ajde, non e la të kudre, si të si më i zeme, non vetla të hulle, non vetla të hulle. O sa të shpia vise, basa ti uruve, o basa ti uruve, edhe sa të shpia. Një ashtu, edhe Visari, për krejt dushmonat e Shefqetit, bashkë edhe për këtë juve, edhe mësin ka në Rumajro, sot i përësët i shallam sime. Allah e drejt Visaj, edhe për dushmonat e Fabianit. E një min bine, nën me miti mali, oh me miti mali, o ja të shpijam, o mi në shumë të qetë, o vlau Visari, o vlau Visari. Haydi le le, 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 le le le. Faleminderit shumë, Zoti ju dhashë vërtet. Gëzime inshallah familjes Sena. Hajde babush. Vazhdojmë me familjen e Zert Senës. Hajde familja Sena, hajde. O, hajde, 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 hajde. Jasha. Bravo. Njëherit edhe Rexha. Special e përshëndet nusën e Hajzer Cenës në valle. Jasha, jasha, familja Cenaj. Jashu. Edhe Ramadani. Për familjen e Hajzerit. Njashtu edhe për këtë mësafirët. Një edhe Fabin Qetin me ojno. Zoti për e sëti shtanë gëzime. Lake. Njerit. Ramadani. Jesa për Hasretin e Disonin. E pas baba dhe nona. Edhe për bashkëshorten e tina që përnu në valle. Edhe për këtë juve muzikën me rosë zoti për e sëtë. Moja shurbu në dërmon, apo në dërmone. Vete kësën dojnë me milion, a dojnë me milione. Moja shurbu në dërmon, apo në dërmone. Njerit, edhe Visari. Për krejtë së në vic. Njashtë edhe për mizën e vetë Hajzerin. Edhe për kajnisën e vetë nusën që po kësaj në valle. Edhe mos keme shumë e rosë zoti për e sëtë. Jum në vale va kush ka dal, e i kush ka dal e na. Luj ma i shkurte pa u nal, ajde pa u nal e na. Luj ma i shkurte. Shkurt ma i pa u nal e. Ose vajzit, një qikën jaknoje. Se vajzit, a qikën jaknoje. Me jaknuve, lorë për bukuri. Oh, me jaknu bilbili, veto si se di, veto si se di. Edhe luj më shkurte, s'ka du me thonë. Njashtu, Hajzeri Miqa. Speca për Elvisin ja po për hajr martesën. Njashtu edhe Visarit ja po për hajr shpijat. Një në Tivat, pashtu edhe një në Gjermani. Pashtu. I përshëndet edhe reneve që bëjnë në madhe. Jashtë edhe katër qikat e veta, edhe një hasreti, Zoti ja rujt inshallah. Edhe qetin Fabian më rot, Zoti bereqet inshallah. E luj me motre edhe, o luj e vashe. Jashtu Hajzeri për shëndet edhe për dajnë Ramadan. E du me këtu vajze, në mi fjalët e mirë. Në mi fjalët e qetit e ku ku që shishku vet. Oj non hajmanien, e me janë këtu e si që tot, që shtu me vëllete. Me janë këtu e pojnun, pojnun kjo pirceshe. E me dinaj si e mo, du me të këtu letër. Që ka po më nuna, nuna kënë qeshe. Nërsa pa mërmoli, oh nonën e vete. Me ma pa më të qike, jo ma qiko me syje. Ko kam su keq nonën loke, oh me pa më për dite. Oh për ditën e shmije, oh nusën e vete. Hajdo që ti jeme, pak me jak në letë nonës, nuse që i ka shkue, qishtu me vollnete. Por për luta zotit të inon, shme të leta, me më bo më me djepe. Oh më bo me qi, oh me djallon e dje. E për Ja bjen nipin ah të nonave. Ja bjen nipishen aj do qitje. Hajde babosh. Oh, aman aman, yeah, yeah. Ti jak ciget, na jak noj djali, dasho jak noj djali, me jak nuaj zid, pa kove Edisonin, Edisonin hajde, ova sedrije, evo sava sedrije, a sedrini bile, non poklı yavaş, non poklı yavaş, Edisonin, makamay tutaş, makamay tutaş. La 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 la. Haydi Edisonin ayna. Quando me yaknuena Su baba haizeo kokatsu. Si pra, ashtu, dhe Luan special Eksa për Edisonin, qetër mas shumë didaja, edhe për familjen e Ajzerit, për këtë familjen e tina, edhe për këtë juve, Shefqetin Fabianin edhe me shumë me jo, edhe me tini për shënit, Shefqet Rugovën e Ishala kësive. Bravo. Suma divine tu Bosne, ajde tu Bosne. Ase ti nu jak noj umeren, jak noj umeren. Ma kamar tu baba hajze, a baba hajze. Nu se t'mije, kamoron e shpije, ky princime. Një una hajze, s'ke mujt me na thire, s'ke mujt me na thire. Hajde bash. S'na ka thire, për princesën të vet. Haydi lele, haydi lele, haydi lele, lele lele, haydi lele, haydi lele, haydi lele, lele lele. Faleminderit shumë. Atëre, pa humbur kohë vazhdojmë, Rexho.